Muzika dhe vallëzimi e përshkruajnë ndjenjen e një moshatare të këtyre balerinave që përjetoi dhunë në familje. E për përjetimet e viktimave të dhunës dhe të drejtat e tyre të hënën u organizua edhe konferenca. Me moton Drejtësia kthen dinjitetin e viktimave, kryeprokurori i shtetit Aleksandër Lumezi në patronatin e cilit u organizua kjo konferencë dy ditore kërkoi që rastet e ndjeshme të trajtohen me prioritet. Nga të gjithë ju, prokurorët të shtetit dhe mbrojtësit e viktimave, pres që me përkushtim të shërbeni viktimave sa herë që ata trokasin në duart e prokurorisë. Kryetari i Gjykatës Supreme Enver Peci foli për problemin e gjykatave rreth dënimeve për kryesit e veprave të ngjashme. Praktika gjyqësore ka dëshmuar se ajo nuk është unike sa i përket shqiptimit dënimit. Ndaj, përveç evidentimit këtyre problemeve, jemi fokusuar në mbajtjen e truezave diskutime me gjyqtore prokuror, me qëllim që ndërpritet praktika e deritanishme e caktimit dënimeve të ndryshme për veprat prafërsisht njëjta penale. Për mbrojtjen e këtyre viktimave, përfaqësues i një shteti të fortë në Kosovë ofrojnë mbështetje financiare e teknike. Në vetëm 10 vjetet e fundit, Kosova është bërë njohur në rajon në avancimin për mbrojtjen e viktimave. Ne i kuptojmë sfidat që përballen viktimat e krimit dhe i përkrahim ata që i mbrojnë këto viktima. Ndërsa përfaqësues të UN Women në Kosovë thonë se në këtë 10 vjetor janë të përqendruar në forcimin ekonomik të viktimave të dhunës seksuale. Fatkeqësisht të mbijetuarat e dhunës seksuale ende i rrethon stigma, kanë shumë pengesa për të kuqur në jetën normale edhe pas 20 vjetësh. Ajo që unë do ta theksoj nesër është edhe fuqizimi apo mbrojtja që duhet t'japin institucionet. Basri Kastrati, menaxheri i zyrës për mbrojtjen e viktimave, tha se pozicioni i përfaqësuesit të kësaj zyre tash njihen si persona të autorizuar dhe përmenden në 22 nene të kodit të procedurës penale.